Do me thënë, nuk mund tjetë lajmë si që ka ndodhur orët e fundit, fakti se në këto apartamente, në këto strehime, Gjendën sende të të gjitha shtrenjta. me interes, kanë qënë posteri i Marlon Brando në Il Padrino, apo posteri i Joker në personazhi i filmit Batman. Kështu që dikush mund të ketë, si mund të themi, pastruar këto apartamente, ndërkohë që duket pak e çuditshme fakti, pak e çuditshëm pra fakti që në një qytet si Campobello di Mazzara, ku aktualisht jetojnë diku te 10-11 mijë banor, asnjë nuk dinte dhe nuk njihte pra Matteo Messina Denaro. Ndërkohë janë arrestuar individët që kanë qenë pra në praninë e Matteo Messina Denaros. Nga të parët ka qenë agrikultori Giovanni Lupino, i cili është pa precedent penal, dhe ka bërë të ditur se nuk ishte në dieni pra të Matteo Messina Denaros, nuk e njihte absolutisht, biles ja kishte prezantuar Andrea Bonafede. Andrea Bonafede që, siç dim, duke dhe gjithë si një film. Andrea Bonafede që, siç dim, pra, është personi që ka mbuluar me identitetin e tij Matteo Messina Denaro. Po, dhe Dje ka Matteo folur Messina ish. Denaro u prezentua edhe në spital, po edhe identiteti që përdorte ishte Andrea Bonafede, ndërkohë që Andrea Bonafede kishte ndruar jetë nga një tas mundje pa kohë më parë. Janë ca gjëra që janë Jo, shumë të ndërlikuara, apo? Andrea Bonafede është shëndoshë Është mirë. gjallë, se lajmet e para në mediat italiane ishin që personi që ka marrë identitetin Messina Denaro mund të ketë ndruar jetë. Po, jo, Andrea Bonafede ndërkohë po hetohet pra dhe pozicioni i tij, sepse Andrea Bonafede pranoi jo vetëm që kishte mbuluar me identitetin e tij, pra me kartën e identitetit të Andrea Bonafedes, Matteo Messina Denaro është prezantuar dhe në klinikën La Maddalena në Palermo, ku arrestua të hënën e shkuar, por Andrea Bonafede kishte bler me lekët e Matteo Messina Denaros edhe një nga apartamentet ku strehoi bossi. Jo vetëm është sekuestruar dhe shtëpia e të ëmës Andrea Bonafede, ndërkohë ish e shoqja, them ish sepse ka dalë me deklarata këto orët e fundit, ka kërkuar pra ndarje nga bashkëshorti, pasi ajo vetë deklaron se nuk dinte, nuk ishte në dieni pra për gjithë Për ngjarje. lidhjen e tij me Në Messina të njëjtën Denaro. kohë Në të njëjtën kohë ka e shoqja Andrea Bonafedes ka bërë të ditur pra se është e kuptueshme pozicioni pra i bashkëshortit, është i kuptueshëm sepse asnjë person, sidomos në ato zona të Sicilisë, nuk mund t'i thojë jo një kërkesë të Matteo Messina Denaros. Pse them këtë? Sepse dje në atë që ka qenë pra një sit-in në Castelvetrano, qyteti Matteo Messina Denaros, janë prezantuar diku te 20-30 veta pra. Në një, mund të themi, në një protest poshtë përpara shtëpisë pra Matteo Messina Denaros. Vetëm 20-30 veta në momentin që në Sicili kapet super bossi, pra pas 30 vitesh. Kjo na lë të mendojmë se ende sicilianët kanë frikë nga Matteo Messina Denaro.